Muaji i Ramazanit është muaji i vllazërisë dhe mirësisë dhe në këtë kuadër shoqata Istanbul nuk mungon prej vitesh në shtrimin e iftarëve tradicional në Shkodër. Një sofër tradicionale dhe vllazërore ku prezent kanë qenë edhe përfaqësues të komunitetit musliman të Turqisë dhe drejtues të shoqatës Istanbul. Siç dihet, tashmë është kthyer në një tradit, janë plot 15 vite që shoqata Istanbul në këtë ambientre shton iftare të vazhdueshme çdo natë të muajit të manushëm të Ramazanit për pjesë të ndryshme të popullsisë. Sot na kanë nderuar me pjesëmarrjen e tyre besimtarë të devotshëm të xhamisë së Parrusës, xhamisë qendrore, gjithashtu edhe të dy zonave të tjera të qarkut të prefekturës së Shkodrës, është pikërisht ajo e Mjedës dhe ajo e Vukatanës. Familjet në nevojë të qytetit të Shkodrës dhe zonave përreth kanë qenë pjesë e kësaj nate të veçantë në Shkodër. Mehmet Avgje, përfaqësues i komunitetit musliman të Turqisë, gjatë fjalës së tij para besimtarëve u shpreh. Dunjada iyiliği egemen kılmaya çalışan Türkiye Diyanet Başkanı. Udhimi i tyre i gjatë për gjatë muajit të bekat të Ramazanit konsiston pikërisht në forcimin e vllazërisë dhe të mirësisë dhe në këtë sofër të bekat të këtij muaji të mallëshëm. Buralara kadar geldik. Sot edhe ditën e nesërme jemi pikërisht në qytetin tuaj, në qytetin e Shkodrës, duke shpërndarë njëkohësisht edhe këtë begati dhe këtë mirësi të muajit të shenjtë të Ramazanit. Në 88 shtete të ndryshme të gjithë botës, të gjithë globit tokësor, edhe gjatë këtij muaji të begat ofron edhe ndihmesën e saj në shumë drejtime në njerëz, pra në shërbim të njerëzve në nevojë dhe të familjes në nevojë. Drejtues të shoqatës Istanbul së bashku me përfaqësues të komunitetit musliman të Turqisë kanë qenë në fshatin Drish të njësisë administrative të Postribës në qarkun e Shkodrës, ku kanë shpërndar pako më ushime për familjet në vështirësi ekonomike.